Binjakët. Binjak, burra gra qofshi. Dua ose kisha qef të bëja një koment për ngjarjet e fundit politike, sepse unë nganjëherë në horoskopin që përgatis fus edhe ca shembuj dhe bëj ca komente që duken ose që duken sikur janë politik. Dhe gjithsekush nga ju ka të drejtë të thotë ç'hyn politika në jetën time. Mbase edhe për ju o binjak, burra gra qofshi javët në vazhdim, do të hyjë politika që ç'ke me të. Po ua them edhe sepse pakënaqësia juaj për sa i përket ngjarjeve politike dhe pasojat që ndoshta sjell do të jenë shkak ndoshta për të mos qenë edhe shumë të lumtur. Prandaj o binjak, burra grua qofsh po të paralajmëroj ose po të lajmëroj ose po të këshilloj që politika dhe fenomenet që e shoqërojnë ose politikën dhe fenomenet që i shoqërojnë në këtë periudhë duhet t'i mbash larg në qoftë se do të jesh i qetë dhe i lumtur në hallin tënd. Mos u merr me politikën. Politika është tjetër gjë, e bën tjetër kush për të tjera motive. Ti ke ca gjëra më konkrete në dorë. Merru me to.